do t'iki, edhe do t'iki një herë për gjithmonë. Së bashku me sektin e ti që i ka bërë dëme këti vëndi më shumë se çdo pushtues i huaj. Ka patur pushtues që kanë lënë disa veprat mira në këtë vënd. Ndërsa ky sekt bastardësh vetëm dëme i ka bërë vëndit ton, shtetit ton dhe interesit ton kombëtar. Unë vi nga partia socialiste. Ju e dini shumë mirë. Edhe socialistët apo ishë socialistët që më gjojnë e din shumë mirë. Duhet t'ju them një histori se si shpjegohet që u katandis ky parlament që përjashtohet profesorët Monspao, që përjashtohet profesor Tritan Sheu, që përjashtohen tër ato gra e deputet të nderuar për një fjalë goje. Po, sepse ai është në një gjendje shumë të rëndë, por edhe sepse e ka shuajtur edhe atë Parti Socialiste që ekzistonte, e ka uzurpuar, e ka fshirë, dhe prandaj Shqipëria sot vuan nga kartonokracia. Në vitin 2017 me erdhi një zonjë e nderuar socialiste, ish ministre, një idealiste e majtë që në themelimet e Parti Socialiste në 92-shin, nuk ka nevojë t'ja them emrin, se secili prej jush besoj se e mendon dhe imagjinon. Edhe më thot mua, shiko thot, me qënë se ti tani je zgjedhur për president, se isha zgjedhur në para zgjedhjeve, a ke ti kundërshtim që unë të shkoj ambasadore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Jo, i thashun, për ti ke qënë ministre, thashun, që problemi ka mund, thashun. Vetëm ti propozimi, thash, po pse? Po dhe unë zdua, tha me thënë drejton, tha se dua të vazhdoj deputete, po më thiri, tha heti, tha, e mu përgjërua, më tha ty të dua tje, tha të dua në Amerikë, të dua ambasadore, tha. I thash unë, nuk e di, thash, po merit propozimi, unë s'ka më nësi vrejte për ty, po kujtesi, thash, se mos, po ta futiti, se nuk të do për deputete, sepse ajo ngrinde probleme, her pasere, ishte ndoshta zëri fundit që kishte ngelur në grupin parlamentar apo në Parti Socialiste. Jo, tha, i mu betua, tha, mu bëtha, unë e di, tha, që ndoshta kjo intereson që të më shmangi këtej, por dhe unë, tha, ambasadore atje e nderuar. Po mi e nderuar ti, të nderuar gjitha shumë kur të më vi propozimi, thash, unë da firmos. A e zonja e nderuar, as ambasadore nuk u bë, që mund ishte bërë prapë edhe ministre në vënd kuklave që vëhi, dhe as antare asambles nuk u bë. Pse? Kemi të bëjmë i skizofren që edhe një njeri vetëm që thot i mendrim ndryshe e shqetson, e të meron. Prandaj, mos huabisni si kur t'i japë urdhër atyre kartonave të vetë që të mos ngelet as një deputet i opozitës në parlament. Se edhe një vetëm i vërtet. Jo nga dha që i ka blerë, i ka futur në gjepë, i ka futur si aksioner në gjitha koncesionet që ka bërë. Po edhe një vetëm e të meron se të meron e vërteta, e të merojnë firmat që ka hedhur FPF për të vjedhur miliarda e për të blerë me gënigalët, për të vrarë opozitën dhe pluralizmin në Shqipëri. Po pse? Sepse dëshiron ta kthej Shqipërinë në një fertë vërtet për shqiptarët e ndershëm dhe o ti përzëri ose ti nënshtroj përmes varfërimit tyre. Prandaj do të shkatroj pluralizmin dhe prandaj është edhe i pashpres sepse gjithë tani e kanë kuptuar jo vetëm populli
opozitar që është pa fund, po t'jeni të sigurt e kanë kuptuar edhe socialistët e ndershëm e idealistët. Sepse nuk krahasohemi dot as me shtetin më të ri në rajon, me Kosovën. Buxheti i Shqipërisë është 4.9 miliard euro, ndërsa në Kosovë 2.5 miliard euro për vitin 2021. Dy fishi. Po çfarë ndodh? Një familje në Shqipëri me ndihmë ekonomike ka përfituar 58 euro në muaj, ndërsa në Kosovë ka përfituar ndërmjet 100 dhe 120 euro në muaj. Nuk është dy herë më pak, është 4 herë më pak, sepse buxhetin e kemi dy herë më shumë. Pra ne kemi dy fish buxhetin më të lartë, po japim dy herë më pak. Niveli mesatar i pensioneve në Kosovë është 300 euro, ndërsa në Shqipëri pensioni i pleqërisë në zonat urbane është 120 euro, ose më pak se gjysma e Kosovës, ndërsa në zonat rurale në Shqipëri është 79 euro, apo gati sa 1/4 e Kosovës. Ndërkohë buxhetin e kemi dy herë më të lartë. Në Kosovë pagat e pedagogëve janë gati dy fishi i pagave të pedagogëve tan këtu në Shqipëri, të cilët edhe dje u ngritën në protestat më të drejta dhe më legjitime pas mungesës së reflektimit nga kjo qeveri arrogante që e ka mendjen vetëm për të vjedhur, vetëm për të demotivuar pedagogët, për demotivuar mësuesit e mbi gjitha për të demotivuar të rinjtë që të qëndrojnë këtu dhe ta shohin të ardhmen në vendin e tyre. Prandaj edhe injoron kërkesën e studentëve tan që çfarë kërkojnë të kenë dhe ata për shkak të rritjes së çmimeve dhe të kostos jetesës 100 euro në muaj mbështetje nga qeveria, siç e kanë studentët e Kosovës prej kohë. Nuk dua të bëj krahasime të tjera se sa jep kjo qeveri për mbështetjen e bujqësisë së blegtorisë, se sa jep Kosova, se sa jep Maqedonia e kështu me radhë, sepse nuk ka lidhje as pak. Kjo gjë është e qartë se kemi të bëjmë një bandë që është delegjitimuar totalisht. Është e qartë që ka kapur gjitha institucionet. Dhe kur rëzohen institucionet, ngrihet populli. Dhe kur ngrihet populli dhe rivendoset llogaridhënia, bien çmimet. Do shkohen ata që firmosin FPF për miliarda euro. Se dhe tani që u flasë tu, vazhdojnë pagesa për inceneratorët, ndërkohë që pronarët me letra janë në kërkim ndërkombëtar, sepse pronari vërtet është ai që imponoi 17 vendime qeverie të palishme në një mbledhje kryeministri në largim Edi Rama. Ai është mësuar të shtyt ditët duke u afutur shokëve. Kshu ja futi Semirit, masi e përdori për qëllimet e veta. Kshu ja futi Lefterit. Shtu tani i ka lajmëruar gjithë që do t'ja fusi Arbenit. Ndaj, ju, ish koleg socialist, mblidhuni edhe jepjani edhe ju dënimin e merituar që të mos keni një fat shumë të hidhur se sa pasoku. Sepse populli Shqipëris e ka marrë vendimin e ti. Pluralizmi në këtë vënd jo vetëm do të rivendoset, por armisht e demokracisë, të interesit kombëtar, të çështjes kombëtare, edhe të shtetit të Kosovës, do të marrin dëshkimin e merituar. Edhe një përshëndetje për doktorin, edhe për gjithë ju, për pasionin e tij të jashtëzakonshëm, e jam i sigurt se sikur çdo demokrat e demokrate në një moshë 20 vjeçare do të punonte me një të pestën e pasionit të ti në këto 80 ditë që kemi përpara, nuk do të ngele
asnjë bashki në hartën e Shqipërisë që të votojmë për këta hajdut që në 4 vite i patën të gjitha bashkit, të gjitha këshillat, bën gjithçka vet dhe i falimentuan gjysmat e tyre. Fitore!